Kandidati numër 7 në listën e Partisë Demokratike në Shkodër, Bars Pahia, ka vjuar turin e takime me banorët të Shkodrës, ndaj Sara Alls ka qenë në Golem, ku fillimisht është kërkuar mbështetja për Partinë Demokratike dhe kandidatit Spahia. Unë jam këtu për me bë thirrje të mbështetni fort Partinë Demokratike, të votoni për numrin 9. Në rreshtin ku ka numri 9, votoni për numrin 7 sepse keni deputet që vërtet meriton me votë. Shpresa e vetme për këta banorë, ashtu si për gjithë shqiptarët, është programi i Partisë Demokratike, që vendos qytetarin plan të parë dhe vëmendjen e durë ndaj tyre, e shprehur kandidati i Partisë Demokratike Spahia gjatë takimit me banorët e Golemit në njësinë administrative Rrethina të Shkodrës. Kryesisht me fokus ekonominë, si edhe pjesa më sensibël për çdo njërin prej nesh, por edhe për familjet tona, por pa lënë mjan edhe aspekte tjera sektor të rëndësishëm jetik, madje do të thosha siç janë shëndetësia, arsimi, bujqësia, rendi e siguria, gjithë bashkë japim me gjitha forcat këto pak ditë që në ndojmë për ditës zgjedhjeve dhe të maksimalizojmë pjesëmarrjen në kutinë e votimit.